Të dielën është dita 25 që nuk u mbledhën deputetët e kuvendit për të mbajtur seancë parlamentare. Për këtë arsye, për mbledhjen e SHN-s u mbledhën 70 pika për rendite në kryesi e në seancë. Të fundit që i kishin mbajtur ishte ajo e jashtëzakonshmja me 20 shtator. Paska, mirë është, kjo më rëndësi ka kora. E për çudi aty u mbledhën 2/3 e deputetëve, që nuk është praktike parlamentit kohëve të fundit. Base deputetët i mblodhi presioni evropian për t'i ratifikuar 7 projekt ligje, që Kosova përfiton financiarisht nga BE, Banka Evropiane e institucione tjera ndërkombëtare. E në seanca tjera ishte njëjta praktik. Aktualisht në sal janë të pranishëm 55 deputet. E njëjt ishte dhe fjalia kryë parlamentarit kur përballej me kaq shumë mungesa. Dëshironi pauz, shkoj pauz. Rreth jo seriozitetit të lëshvendësve, kryeministri Ramush Haradinaj pa të reaguar në seancën e fundit të sesionit pranveror, e cila ishte mbyllur në mungesë të kuorumit. Po ju los si parlament merrne përgjegjësinë po ashtu, mos u fshehni në përbirat minit. Këtë përgjegjësi deputetët nuk po e merrnin as për punën në komisione parlamentare. Kuorumi po gjet ka emigrua, don diaspor. Nuk ishte vetëm opozita që bojkotonte seancat e kuvendit. Unë e di që në çdo vend ku fillon mazhëronca me bojkotu kuvendin, ai kuvend duhet më shpërbër. Duhet më shkon zgjedhje të reja. E në bazë të evidencës së ligjeve, të publikuar nga faqja zyrtare e kuvendit, kjo legjislaturë 6-ta me radhë ka numrin më të vogël të ligjeve të miratuara deri më tani, gjithsej 51. E pavarësisht që kjo legjislaturë po bën punën më të vogël, po paguhet më së shumti. Kështu, sipas buxhetit të 2018-s, pjesëtarët e kuvendit po i harxojnë plot 11.440.000 €, kurse legislativi i vitit 2017, buxhetit i ka kushtuar 9.828.000 €. Më 2016, 9.578.000 € e në vitin 2015, 8.731.000 €. Se a do të mund të arsytoj vetën të paktën, duke miratuar edhe rreth 120 ligje deri në fund të këtij viti, që janë në pritje e procedurë, pritet të shihet.